Mirëmbrëma zonja dhe zotrin, ky është edicioni qendror I lajmeve këtu në kanalin 7. Ndër të tjerë do të ndiqni. Një grua e moshuar humbi jetën pasi nuk mbërriti dot në kohë në spital nga bllokimi I rrugëve. Zonat malore të vendit izolohen nga bora dhe ngricat. Kreu I Partisë Demokratike akuzon kryeministrin Rama se po mashtron shqiptarët me premtime që nuk I mban, Basha tha se gënjeshtrat e Ramës I lanë shqiptarët të varfër. Nga sot mësimi në të gjitha shkollat do zhvillohet online për një javë, komunikimi në distancë më I vështirë për nxënësit e fillores. Drejtoria e QSU-s depoziton një tjetër padi për mjekun kardiokirurg Edvin Prifti, akuzohet nga një qytetar se mori lek për një operacion. Vetvendosje fiton bindshëm zgjedhjet në Kosovë, Albin Kurti dhe Vjosa Osmani e quajnë triumf të popullit të bashkuar, pritet numërimi I votave me postë. Probleme të shumta për banorët e zonave rurale të Dibrës, të cilët kanë mbetur të izoluar për shkak të borës. Një moshuar nga fshati Lima I humbi jetën pasi mjeti me të cilin po transportohej drejt spitalit u bllokua në rrugë. Ky është momenti kur një e moshuar nga fshati Lima I në Dibër po dërgohej drejt spitalit me një makinë foristrat. Si pasoj e blokimit të rrugës nga dëbora dhe mos pastrimit të saj, ajo nuk mundi dot të mbijetoj. Pavarësisht ndërhyrjes së banorëve të zonës, të cilët me mjete rrethanore u munduan të hapnin rrugën, e moshuara nuk e përballoi dot të ftohtin e acartë. Nga dëbora pati probleme të shumta edhe në zonat të tjera malore të këtij qarku, ku lura e kalaja e Dodës prej 3 ditësh vazhdojnë të jenë të izoluara. Në këtë njësi, Të gjithë fshatrat janë të izoluar dhe nuk kanë komunikim me qendrat urbane. Një tjetër problem ka edhe në njësinë administrative Ostren, Martanesh dhe Trebisht në bashkinë e Bulqizës. Edhe në këto njësi fshatrat janë të izoluar. Sa I përket rrugëve nacionale, ato kryesisht janë të kalueshme përveç segmentit Ura e Çerenecis të Blevli Brasht ku kërkohet patjetër përdorimi I zinxhirëve. Situatë më e qetë është në qarkun e Lezhës. Pas ndërhyrjes së firmave kontraktore, rrugët janë të kalueshme pa probleme. Por në rrugën e Kreshtës ishin banorët ata që hapën me lopata një pjesë të këtij segmenti. Autoriteti rrugor shqiptar konfirmon se pavarësisht vështirësive nga ngrisat dhe dëbora, akset kombëtare janë të kalueshme. Sipas drejtorit të përgjithshëm Ergys Verdho, është hera e parë që 3500 kilometra rrugë mbulohen nga dëbora. Këtë fillimjave çdo rrugë nacionale është e kalueshme për qarkullimin e mjeteve, por kreu e autoritetit rrugor apelon qytetarët që të bëjnë ende kujdes. 4000 kilometrat që autoriteti rrugor shqiptar kanë në inventarin e tij janë të aksesueshme. Bëj apel të gjithë drejtuesve të mjeteve për të pajisur me goma dimri në sezonin e dimrit dhe sidomos me zinxhir kur ata kanë për të bërë rrugë në 900 metra mbi nivelin e detit. Drejtori ARSH-s shpjegon edhe shkaqet pse rruga Milot Baldren u bllokua nga qarkullimi për disa orë. Është bërë kriposja në fillim dhe në momentin e dytë që duheshte kriposja e dytë u bllokua I gjithë trafiku për shkak se dy kamion kokë në kokë zunë rrugën aksin kryesor dhe të përdorues të mjetëve e mjetëve të vogla blokuan komplet rrugën duke parakaluar në rresht 2 në rresht 3. Nga të dyja kahet, dhe ata që vinin nga Shkodra dhe ata që vinin nga Tiranë. Pra ishte bërë pa mundur që një makineri bërë pastruse të futeshe në aks dhe të përmirësonte situatën. Sipas Verdhos, në kushtet e një emergjence atmosferike është punuar edhe në mënyrë primitive për zhbllokuar situatën. Kontratat e mirëmbajtjes në zona fushore nuk parashikohet borë pastruse. Është operuar në mënyrë primitive për shkakun në një emergjence të menjëhershme. Pra shpërndarja e kripës është bërë me kamionçina në zonat kur asbor pastrusja nuk është e nevojshme. Sipas të dhënave, kjo është hera e parë që nga 4000 kilometra rrugë nacionale që administron autoriteti rrugor, rreth 3500 prej tyre u mbuluan nga bora dhe ngricat.
Pas akuzave se qeveria dështoi të menaxhonte situatën e vështirë të shkaktuar nga stuhia e borës, Ministria e Infrastrukturës deklaron se mirëmbajtja e rrugëve ka funksionuar plotësisht. Propozita është kundërpërgjigjur duke thënë se kompanitë shkelën kontratat edhe pse kanë përfituar miliona euro nga taksat e shqiptarëve. Ministri i Infrastrukturës Belinda Balluku nga foltorja e parlamentit ka deklaruar se të gjitha kontratat e mirëmbajtjes së rrugëve kanë funksionuar. Balluku ka listuar masat dhe marra nga shteti për të përballuar situatën e vështirë, të krijuar si pasojë rreshjeve të borës e temperaturave të ulta, duke theksuar se të gjitha rrugët në vend janë të hapura. Kemi pasur stuhi dëbore për të gjithë ata që qëndruan dhe bën analiza nga divani i shtëpisë, realisht besoj që do ishte mirë që të kishin dalë dhe të kishin ardhur në ato akse ku situata ka qenë aq e ngarkuar sa nuk hapej as dera e makinës për të dalë nga automjetet. Dhe jo më për të diskutuar me njëri tjetrin apo për të gjetur rrugë alternative nga një aventurier siç dëgjuam që i ktheu njerëzit në qytet. Ka qenë policia e shtetit në këto 72 orë e cila nuk është larguar për asnjë moment nga i gjithë territori. Balluku i është kundërpërgjigjur zërave kritik që ditët e fundit kanë akuzuar qeverinë se nuk e menaxhoi dot situatën. Janë mobilizuar, siç u thash, mbi 480 mjete. Të 37 kontratat e mirëmbajtjes kanë qenë që të gjitha funksionale. 4 kontratat e mirëmbajtjes të rajoneve të subvencionuara nga Banka Botërore kanë funksionuar më së miri. Kemi pasur mbi 1000 punonjës në të gjithë territorin, të cilët janë kujdesur për të kaluar sa më parë këtë situatë të motit ekstrem. Por opozita akuzoi drejt për drejt ministren Balluku se vetëm 3 muaj më parë realizoi 35 tendera për mirëmbajtjen e rrugëve. Vetëm brenda një viti, ai ka dhënë kompanisë së lidhur me Sadria Bazin 9 milionë euro tendera për mirëmbajtjen e rrugëve në shumë prej akseve kombëtare në vend. Si pas regullave, për çdo aks duhet të ketë të paktën 4 borë pastruse. Ky regull i kontratave u shkel si nga kompania e Sadria Bazit që ka rrjepur me Ediramën 9 milion euro nga taksa tona dhe nga kompani të tjera. Si pas Partisë Demokratike, situata e rrugëve për më shumë se 40 orë tregoi dështimin e qeverisë së kryeministrit Edirama. 37 parti politike u regjistruan këtë të hënë për garën e 25 prillit në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Me subjekteve ishte edhe Partia Socialdemokrate e Tom Bëdoshit, por tashmë me kryetarin e ri Ëngjël Bejtaj. Mbyllet faza e parë e regjistrimit të subjekteve politike në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. 37 është numri i partive që u njehet e drejta për të marrë pjesë në parlamentaret e 25 prillit. Përveç tyre janë miratuar edhe mbledhja e firmave për 6 kandidatë që do të garojnë si të pavarur në disa qarqe të vendit. Me subjekteve të regjistruara në përfundim të afatit ishte edhe Partia Socialdemokrate. Miratimi i saj nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve për të marrë pjesë në zgjedhjet e 25 prillit u bë pasi u ndryshua kryetari nga Tom Doshi te Ëngjël Bejtaj. Në nën Shkurt, kërkesa për regjistrim e PSD-s se subjekt politik bante firmën dhe emrin e Tom Doshit. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve i kërkon saktësim të dokumentacionit. 3 ditë më vonë, teksa ambasadori amerikane në Tiranë, Njuri Kim, bënde thirrje për mos prismarje në zgjedhjet të Tom Doshit, sepse është i korruptuar, socialdemokratët plotësuan dokumentacionin e kërkuar nga KQZ. Emri i Tom Doshit nuk figuron dhe në vend të tij, me një vendim të gjykatës në 27 janar të këtij viti, kryetari i PSD-s është Ëngjël Bejtaj. Ajo që ende nuk dihet është nëse emri Tom Doshit pas largimit nga posti i kryetarit do të jetë në listat e kandidatëve për deputet të Partisë Socialdemokrate. Pas regjistrimit se subjekte politike, afati i fundit për të regjistruar si koalicione është 24 shkurti. Deri më tani, Partia Socialiste dhe Lëvizja Socialiste për Integrim do të garojnë të vetme, ndërsa Partia Demokratike në koalicion me aleatët e saj si LZK, PAE, PPDNJ, PDU dhe PDK. Kryeministri Rama sipas Bashës kërkon të i mashtroj sërish shqiptarët me premtime që nuk i mban. Kreu Demokrat nënvizoj se sot shqiptarët janë më të varfër dhe të pashpres për shkak të gënjeshtrave të Ramës. Lideri i opozitës Lulzim Basha ka deklaruar se rivali politik Edi Rama është i vetmi përgjegjës për situatën ku ndodhet Shqipëria. Gjatë një komunikimi me gazetarët, Basha e ka akuzuar kryeministrin Rama se nuk ka mbajtur premtime të cilat e solli në pushtet 8 vite më parë. Ka bërë shumë premtime dhe s'ka mbajtur një premtim të vetëm. Dhe tani, e vetmja gjë që bën,
do të na sjell premtime të reja 2 muaj para se shqiptarët të japin me vot verdiktin që meriton çdo kryeministër që bën premtime por nuk i mban. Sipas Bashës, qytetarët sot jetojnë më keq se ditën kur Partia Socialiste erdhi në pushtet. Shumica dërmuese e shqiptarëve sot janë më të varfër se më përpara, kanë më pak para për të shpenzuar se më përpara. Papunësia është rritur, në veçanti papunësia mes të rinjve. Basha ka shmangur komentet rreth punës së prokurorisë për arrestimin e gjyqtarës së Krujës, duke theksuar se SPAK-u duhet të punojë më shumë. SPAK-u duhet të shtojë ritmin e punës. Rikthimi i mësimit online për të paktë një javë për të gjitha shkollat ka rrisje problematikat e këtij procesi. Nxënësit më të vegjël janë ata që kanë më shumë vështirësi në ndjekjen e mësimit në distancë, ndërsa një tjetër problem është edhe çështja e infrastrukturës për familjet me më shumë se një nxënës. Procesi mësimor është zhvendosur edhe për një javë nga bankat e shkollës në ekranin e kompjuterit ose të telefonit. Mbani mend besoj që një bim të ri të çon. Por zhvillimi i mësimit nëpërmjet një platforme virtuale sjell vështirësi më shumë për të vegjëlit, të cilëve u nevojitet ndihmë shtesë nga të rriturit. Erisa është nxënëse në klasën e 5 dhe lënda informatikës e ka favorizuar në përdorimin e kompjuterit. Si fillim bëhet nga ora 1 deri në orën 4. Do bëjmë një herë me kamera, pastaj do bëjmë dhe detyrat dhe kemi një limit kohe për t'i dorëzuar. Për ta hapur më ndihmoi motra, por pastaj jam mora dorën dhe kuptova se mund ta bëj vetë. Ndërkësh mësimi në distancë sjell më shumë disavantazhe, kur në shtëpi ndodhet vetëm një laptop dhe dy nxënës për të mësuar. Motra merret me telefonin e vet, nga që mua duhet ta provoja një herë a më hapet në laptop. Por pastaj nuk u hap dot në telefon, kështu që vazhduam në laptop. Unë besoj se do ishte më mirë në shkollë, sepse aty kemi dhe më shumë, mund ta gjejmë dhe më mirë mësuesen, nëse na duhet mund t'na shpjegoj, por me kamera shumë vështirë. Nga ana tjetër, nxënësit e fillores duhet të ndiqen nga prindërit, të cilët jo gjithmonë kanë të përshtatshëm orarin e vendosur për zhvillimin e mësimit. Unë për vete e kam të përshtatshme, po varet nga prindërit e tjerë, se unë punoj para dite. Nuk e kam shumë punën në orar gjatë, po unë ta ndjek. Po prap jo se i di të gjitha. Po erisën normal që e ndihmojnë dhe motrat, si ka më të mëdha. Mësimi online do të vijojë për gjithë kësaj jave, ndërsa për gjimnazet e zonave më të rrezikuara nga virusi, përfshirë këtu edhe Tiranën, procesi në distancë do të vazhdojë deri më 25 shkurt. Rëndohen akuzat ndaj kirurgut të kardiologjisë Edvin Prifti. Drejtoria e qendrës spitalore Nën Tereza ka depozituar në SPAK dy paditë të qytetarëve që pretendojnë se mjeku ju ka kërkuar para për të operuar familjarët e tyre. Drejtoria e QSUT-s ka depozituar dy kallëzime kundër mjekut kardiokirurg Edvin Prifti, akuza që pritet të rëndojnë më tepër situatën e tij përballë drejtësisë. Drejtoria e spitaleve i ka referuar SPAK-ut një denoncim të një qytetari në gusht të 2020-s. Ai është ankuar për mjekun Edvin Prifti, i cili sipas tij i ka marrë para për t'i operuar një të afërm. Por ky i fundit ka ndëruar jetë dhe përpasoi mjeku i ka kthyer gjysmën e lekëve familjarëve. Në një rast tjetër, po nga drejtoria e QSUT, referuar në prokurorinë e Tiranës, ka të bëjë me një audio përgjim ku dallohet zëri i mjekut Edvin Prifti. Ky i fundit dëgjohet duke i orientuar pacientët që të shkojnë pranë një klinike private për kurim. Sipas tij, kjo për shkak se QSUT-ja është e infektuar nga COVID-19. Pritet që edhe ky kallëzim t'i dorëzohet SPAK, ku do të hetohen të gjitha akuzat kundër kardiokirurgut Prifti. Mjeku u arrestua nga policia pasi emri i tij doli në përgjimet e skandalit të gjyqtares së Krujës Enkeleda Hoxha. Mjeku besohet se mori rrëshfet nga sekretarja e gjykatës Manuela Mallakuçi për t'i operuar të ëmën. Gjatë kontrollit në banesën dhe në zyrën e Priftit u gjetën 250.000 euro dhe 160 milion lek të vjetra kesh, e përpasoi ai u akuzua edhe për pastrim parash. Qytetarët e Kosovës kanë zgjedhur t'ia besojnë qeverisjen e vendit lëvizjes vetëvendosje. Rreth 48% e tyre kanë votuar pro listës së udhëhequr nga Albin Kurti dhe Vjosa Osmani, dy liderët e cilësuan fitoren si triumf të gjithë popullit. Rezultati zyrtar do të bëhet i ditur vetëm pas numërimit të plotë të votave. Lëvizja
vetvendosje ka fituar bindshëm zgjedhjet e parakoshme parlamentare në Kosovë, duke siguruar rreth 48% të votave. Albin Kurti dhe Vjosa Osmani e quajtën këtë rezultat triumfin e popullit të bashkuar. Kjo ditë dhe kjo fitore do të mbahet mend nga gjenerata që do të vinë, si dita kur popullit të i kalojnë ndarjet, përçarjet dhe politikanët, foli me një zë dhe mori fatin e vetë në duart veta. Ky asësi nuk është një mandat për hakmarje, e po ashtu nuk është një mandat i kthimit prapa. Ky është kapitull i punëve që do të kryhen, është mandat kur ne nderojmë historinë tonë të përbashkët. Mbështetësit e lëvizjes vetvendosje dhe nismës guxo nisën festën me njëherë pas shpalljes së rezultateve paraprake. Tashmë mbeten për të numëruar votat me kusht dhe mbi 103.000 të ardhura me post nga diaspora. Kryetaria e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, Valdete Daka, bëri të ditur se pjesëmarrja në votime ka qenë 3% më e lartë se sa 2 vjet më parë. Numri qytetarëve të cilët kanë shfrytzuar të drejtën e tyre kushtetuese për të votuar është 46.90% apo 827.984 votues nga 1.794.862 votues. Jam shumë e lumtur që të deklaroj se sot Kosova tregoi shembull se si duhet të organizohen zgjedhje pavarësisht sfidave të shumta. Këto ishin zgjedhjet e para parlamentare në kushtet e pandemisë, ku u mundësua votimi edhe për personat e infektuar me COVID-19. Më shumë se 140 ekipe të lëvizshme të përbërë nga komisionerë dhe personel mjekësor vizituan banesat e pacientëve të regjistruar në afatin e paracaktuar. Pas certifikimit të rezultatit zgjedhor, që mund të marrë deri në një muaj kohë, ushtruesja detyrës së presidentit Vjosa Osmani mandaton fituesin e zgjedhjeve që të formojë qeverinë brenda 15 ditëve pas dekretimit. Kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës, Isa Mustafa, ka dhënë dorëheqjen pasi forca politike që ai drejton u rendi të treta në zgjedhjet e së dielës. Mësohet se dorëheqjen Mustafa e ka paraqitur në mbledhjen e partisë. LDK ka fituar vetëm 13.08% të votave, kjo konsiderohet si humbja më e thellë në historinë e kësaj partie. Pas rezultatit të dobët të Lidhjes Demokratike të Kosovës në zgjedhjet e parakoshme, kryetari i partisë Isa Mustafa dha dorëheqjen. Brënda 60 ditëve, LDK duhet të zgjedhë drejtuesin e ri. Pas afro 10 vitesh në krye të partisë, Mustafa u detyrua të largohet për shkak të rezultatit zhgënjues elektoral. Dhënë shajt respektimit kësaj vote dhe të hapjes rrugëve më të tjeshme për reorganizim të LDK-s, unë sot e kam njoftuar kryesin se do të atras kuvendin e LDK-s, për zgjedhjen në kryetarit të ri të LDK-s, unë e vlerësoj se Barti në përgjithësi objektive si kryetari i LDK-s për këtë që na ka ndodhë, pa marë parasysh që vetë nuk kam qenë në proces të zgjedhjeve, por duhet të arruaj LDK-n, duhet që LDK-n të fuqizohet. Edhe pse Lidhja Demokratike renditet e treta, Mustafa tha se votimet ishin të rregullta, ku qytetarët shprehen vullnetin e tyre. Rezultati është shumë i keq për Lidhjen Demokratike, është një rezultat që ne nuk e kemi prit fare, edhe nga takimet që i kemi pas në teren, por vota qytetarëve është ajo cila respektohet. Isa Mustafa ka ushtruar detyrën e kryetarit të Lidhjes Demokratike që nga viti 2010. Në zgjedhjet e parakoshme parlamentare, LDK-ja mori vetëm 13% të votave. Dialogu me Serbinë nuk do të jetë prioriteti i qeverisë Albin Kurtit. Lideri i vetvendosjes deklaroi kështu në fjalimin e fitores, por Bashkimi Evropian i rikujtoi se normalizimi i marrëdhënieve me Serbinë është kusht për integrimin e Kosovës. Në një deklaratë të përbashkët, përfaqësuesi i lartë për politikën e jashtme dhe sigurinë Joseph Borrell dhe komisioneri për zgjerimin Oliver Varhelyi nënvizojnë se presin që autoritetet në Prishtinë të angazhohen në mënyrë konstruktive me qëllim të vazhdimit të takimeve të dialogut të ndërmjetësuar nga BE-ja. Zyrtarizimin e qeverisë së re të Kosovës, Brukseli zyrtar ka paralajmëruar se nuk do të ketë takime në kuadër të dialogut. Të nderuar teleshikues, ky ishte edicioni informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen. Bashmirë pafshim.